Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se ardhët në lajmet e RTK-s. Qytetarët sërb kanë bllokuar rrugët në drejtim të pikave kufitare Jarinje Merdare. Siç mësohet nga burime të ndryshme jo zyrtare, ata nuk po lejojnë të kalojnë kamionët dhe autobuset nga Kosova që shkojnë nga pika e Jarinjes dhe Merdarës. Të njëjtat burime thonë se 20 km larg kufirit janë të bllokuara rrugët. Këto veprime të sërbëve vijnë pasi Kosova ka bllokuar hyrjen e mallrave dhe kamioneve sërb në Kosovë për shkaqe sigurie, pas kidnapimit të tre policëve kosovar nga ana e Serbisë. Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka dalë me një njoftim të rëndësishëm për të gjithë ata që janë duke udhëtuar drejt Kosovës. Ju njoftojmë se në territorin e Serbisë, në afërsi të pikave kufitare në Jarinj dhe në Merdar, për shkak të protestave që po mbahen, nuk është i mundur kalimi autobuseve dhe kamioneve që vijnë nga Kosova. Nuk është e sigurt për momentin as kalimi i veturave. Nëse keni hyrë tashmë në Serbi, atëherë ju lutemi të përdorni pikat kufitare në Mutivod dhe ju i bardh ose të merrni rrugë përmes Maqedonisë së Veriut, pikalimi kufitar i Preshevës përmes Shkupit. Ju lutemi mos u thoni përmes Serbisë, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Sot në Washington, emisari amerikan Gabriel Escobar dhe ai evropian Miroslav Lajçak do të mbajnë diskutim publik lidhur me rifillimin e dialogut Kosovë-Serbi, në kohën kur dialogu është një prej tri kërkesave të tyre kryesore për të dyja palët. Në njoftimin që e ka lëshuar Këshilli Atlantik, thuhet se progresi i fundit në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës përmes dialogut Beograd-Prishtinë të lehtësuar nga BOE-ja kërcënohet nga përshkallëzimi i tensioneve në veri të Kosovës. Ky diskutim do të ofrojë një uri se si SBA dhe BE synojnë të ndihmojnë në zbutjen e tensioneve dhe të gjejnë zgjidhje të mundshme që Serbia dhe Kosova të krijojnë marrëdhënie më të qëndrueshme. Komandanti i KFOR-it, generali Angelo Michele Ristuccia, u ka bërë thirrje Prishtinës dhe Beogradit që të heqin dorë nga retorika e kotë dhe të bisedojnë për të ulur tensionet, a i kaftuar palët që të përballen me këtë sfidë në tavolinë të negociatave. Ndërkohë Bashkimi Evropian ende është duke pritur pjesëmarrjen e Kurtit e Vučićit në takimin e Brukselit për të menaxhuar krizën. Data e mbajtjes së takimit ende nuk dihet, me që nga asnjëra palë nuk ka konfirmim për pjesëmarrje. Por zëdhënësi BOE-s Peter Stano ka theksuar se mungesa angazhimi do të ketë pasoja si për Kosovën, ashtu edhe për Serbinë. Por kryeministri Kurti thotë se është duke e pritur vizitën e ambasadorit Jetish Jasharit tek policët e rrëmbyer nga forcat serbe që po mbahen në Kraljev. Pas kësaj vizite Kurti tha se do të përgjigjet rreth takimit me Vučićin të thirrur nga kryediplomati Borrell. Në anën tjetër, thirrje për depërshkallëzim të situatës ka vazhduar të bëjë bashkësia ndërkombëtare. Një thirrje të tillë riktheksoi shefi i NATO-s pasi takoi kancelarin gjerman. Policia e Kosovës ka njoftuar se ka arrestuar një të dyshuar për sulmin ndaj gazetarëve në Leposavić më 16 qershor. Derisa kanë konfirmuar se njëjti është prangosur dhe lidhur me rastin e sulmit fizik ndaj kameramanit të RTK-s Bart Bekteshi. Serbët lokal kanë protestuar para objektit të komunës së Leposavićit me kërkesën për t'i liruar të arrestuarit. Komisioni për punë të jashtme dhe diaspora i Kuvendit të Kosovës takohet me grupin parlamentar të Miqësisë Austri-Kosovë, ndërsa presidentja Osmani ka ritheksuar se Kosova është e përkushtuar për t'i kontribuar paqes e stabilitetit në vend dhe rajon në koordinim me aliatët. Osmani i bëri këto komente pasi priti në takim një delegacion të grupit të Miqësisë Austri-Kosovë në parlamentin e Austrisë. Delegacioni austriak dje paradite ka takuar edhe nën kryetarin e Kuvendit Enver Hoxhaj. Dëshmitari 11 filloi dëshminë e tij dje ku nga prokurori James Spacey ju rikujtua dhe ju kërkua pohimi i deklaratës që e kishte dhënë të unmikut me 2003 dhe pranë ZPS-s me 2022. Dëshmitari i kishte konfirmuar këto dy deklarata duke thënë se janë në shkrimet e tij në këto deklarata dhe është shprehur sërish i hapur për përgjigje dhe të jap dëshminë e tij për ato që i dërr rreth ngjarjeve gjatë vitit 1998-1999. Seanca më pas kishte përfunduar dhe tashmë pritet që të vazhdoj sot me dëgjimin e dëshmitarit me kod 03811.
Kosova ka pësuar 2-1 nga Bielorusia në ndeshjen që u zhvillua mbrëm në Budapest të Hungarisë. Bielorusët nuk ishin shënuar fitore në ndeshje zyrtare që nga viti 2021, por arritën t'i marrin të 3 pikët në përballje me Kosovën. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion. Miru pafshim në edicionin e radhës.